Po s'po kam qef me shku në shkollë. E pse çuku jem s'po shku në shkollë? Po kam qef babë me punu në teje. Po jo, bre djali jem. Nuk lypet punë pej teje. Ti veç mëso. Mëso e mos u ba si une, mërmi me kazën tanë ditën kanalla. Merri djali jem qëto pare i ki për sot. Edhe këqyr harxhoj krejt. Jo bre nonë, se na duhet në shpi. Merri, merri djali jem. Hajt se blin naj sen me shokë. Jo bre nonë, se babi të s'mun me punu. E ka kena me marrë na? O djali jem, a m'ki mu, mos e boj atë gajle. Hajde, hajde valla qafi edhe shko në shkollë se e bo vonë. Po, merre qafi. Nëse vjen ai burri jot, unë ja kallzoj qefin. O djali jem, lej se burri hallës është njeri i mirë. Kohëve të funit i ka pas do probleme, po kismet kemi u bo tonë, e kemi animu e ka me i kalu. Hajt shko ti në shkollë. Unë s'e kam pa ashtu që shoh. Hajt, hajt merre çantën shko në shkollë se je vonu.